Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësimi në Shqip. Sot do të flasim për një grup tjetër të dhënash të cilat janë të dhënat kohore. Në këtë tutorial jam munduar të marrë disa nga informacionet më kryesore në lidhje me të dhënat kohore, të cilat do i shikojmë me shembuj konkret, sepse në realitet të dhënat kohore janë një koncept shumë i gjerë dhe ka informacione të shumta të cilat do të duhen orë për t'i sqaruar dhe për t'i shikuar në detaje. Në ekran do të shikoni disa nga të dhënat kohore më të rëndësishme. Të dhënat e tipit date janë të dhënat e cilat përmbajnë vetëm datën, pra siç është le të themi 25/3/2020, kemi të dhënat e tipit time, të cilat përmbajnë vetëm një orar të caktuar, për shembull ora 12. Kemi të dhënat e tipit timestamp, janë të dhënat e cilat përmbajnë datën edhe orën, pra formohen duke kombinuar të dyja së bashku, dhe në fund kemi timestamp, time zone dhe time zone, të cilat janë konkretisht të dhënat e tipit time dhe timestamp së bashku me zonën kohore. Grupin e fundit nuk do e shikojmë për arsye se nuk do e përdorim shumë dhe rekomandoj që të mos përdoret shumë, sepse ka mënyra më të mira se si ne mund t'i ruajmë të dhënat kohore pa pasur nevojë që të përdorim të dhëna në lidhje me zonën kohore. Le të vazhdojmë dhe të shikojmë konkretisht të dhënat e tipit date dhe time. Supozojmë që duam të ndërtojmë një tabelë e cila do të përmbajë të gjitha informacionet në lidhje me biletat e pasagjerëve të një linje ajrore. Kjo tabelë do të quhet tickets ose ndryshe biletat në gjuhën e shqipe. Konkretisht po ta shikoni, kam një kolonë e quajtur ID e cila është e tipit serial dhe një kolon tjetër e cila quhet name dhe përmban emrin e pasagjerit. Mirë po, kur flasim për biletën e avionit, nënkuptojmë që kemi informacione të tilla si datën e udhëtimit, orën e udhëtimit, të cilat janë informacione kyçe. Pra me njëherë na veten në mendje që ne duam të përdorim tipet e të dhënave kohore për të ruajtur këto informacione. Le të ndërtojmë një kolon për të mbajtur të dhënat kur është udhëtimi. Themi travel date, pra do të përmbaj datën e udhëtimit dhe kjo kolon do të jetë e tipit date. Dhe kemi travel time. Kjo kolon do të përmbaj kohën e udhëtimit ose orarin e udhëtimit. Pra travel date do të thotë data e udhëtimit, ndërsa travel time do të thotë ora e udhëtimit në gjuhën shqipe. Në qoftë se ne e krijojmë këtë tabelë, bëjmë një select, kemi 0 rekorde, le të insertojmë një rekord të ri në këtë tabelë dhe themi insert into tickets, themi values, vendosim default, vendosim një emër të çfarëdoshëm, themi Martin Abazi dhe më pas vendosim datën. Datën e vendosim gjithmonë brenda thonjëzave tike. Fillimisht vendosim vitin, se kur ky fluturim do të ndodhë, le të themi 2022-shin në shkurt në datën 15, pra e dyta vendoset muaji dhe në fund kemi ditën. Vendosim presje për të kaluar tashme orën dhe themi 12, vendosim 2 pika, le të themi 12:10 dhe në fund vendosim sekondat 00. Pra po ta shikoni, kur vendosim vitin ndarja bëhet me vi, ndërsa kur vendosim orën ndarja bëhet me karakterin 2 pikesh. Le ta ekzekutojmë këtë skript. Pra ekzekutohet me sukses, bëjmë një select. Dhe po të shikoni, kemi vlerat në database. Pra tashme kemi travel date dhe travel time të vendosur në këtë tabelë, të cilat mund të përdoren më vonë për shfaqjen e këtyre informacioneve në biletën e printuar e tjerë. Le të shikojmë tashme se çfarë janë të dhënat e tipit timestamp. Siç e thash, të dhënat e tipit timestamp përmbajnë datën edhe orën. Është mirë që kur krijojmë tabela të reja me informacione bazë, siç është në rastin ton tabela tickets, të kemi një kolon e cila tregon se kur është krijuar rekordi. Pra, të kemi një kolon e cila le të themi quhet created, ose ndryshe krijuar në gjuhën shqipe, dhe do jetë e tipit timestamp. Pra do të përmbaj ditën dhe orën se kur ky rekord është krijuar.
Arsyeja pse e bëjmë një gjë të tillë është sepse nëse ne dëshirojmë të shikojmë historikun e një rekordi, ne mund të shikojmë vlerën në këtë kolonë dhe jemi në rregull. Por ka dhe arsye të tjera normalisht. Ta bëjmë drop këtë table dhe një herë, e krijojmë sërish. Për të marrur kohën kur ky rekord krijohet, ne mund të përdorim një funksion i cili quhet now. Pra funksioni now ose ndryshe tani në gjuhën shqipe na kthen kohën aktuale. Pra siç e shikoni jep kombinimin e datës dhe orës. Sa herë që ekzekutojmë, vlera ndryshon sipas orarit. Tashmë tek vlera e fundit mund të vendosim funksionin now i cili kthen orarin aktual dhe e inserton në tabelen tonë. Po ta ekzekutojmë tashmë këtë skript dhe një herë, do shikoni që insertohet me sukses, bëjmë një select dhe do shikoni që tek kolona e fundit është vendosur pikërisht momenti i ekzekutimit të këtij skripti sepse vlera vjen nga funksioni now. Le të vendosim një vlerë tjetër, themi Marta Pietri, ndryshojmë vlerën e udhëtimit, pra datën e udhëtimit, ekzekutojmë sërish, bëjmë një select, do shikoni që sërish vlera e kolonës created ndryshon sipas momentit aktual kur ekzekutohet skripti. Një mënyrë tjetër për të marrur orën aktuale është duke thënë select current timestamp. Në qoftë se ne ekzekutojmë sërish këtë query, do të shikoni që kthehet pra e njëjta vlerë me funksionin now. Të njëjtën gjë bën dhe ky funksion. Në qoftë se bëjmë select current time dhe ekzekutojmë këtë skript, do shikoni që ky na kthen orën aktuale, pra e heq pjesën e datës. Tani le të flasim pak për pjesën e zonave kohore. Unë sugjeroj që gjithmonë vlerat e datave në database të ruhen në zonën kohore UTC ose ndryshe në gjuhën shqipe UTC, që përkon me zonën kohore që kalon nga meridiani fillestar ose ndryshe me orarin që përkon me Mbretërinë e Bashkuar. Dhe më pas, kur këto vlera kohore shfasen tek përdoruesi, mund të konvertohen sipas zonës kohore ku ai përdorues ndodhet. Për ta bërë një gjë të tillë, ne mund të përdorim funksionin time zone. Le të vendosim një pseudonim për tabelen tickets, vendosim t.yll që të marrë të gjitha vlerat dhe para tij vendosim funksionin time zone dhe këtu kalojmë dy argumenta. Argumenti i parë do të jetë vlera e zonës kohore. Unë kam marrë një zonë kohore të çfarëdoshme, America/Chicago, pra zona kohore që përkon me Chicagon, dhe vlera e dytë është pikërisht data që ne duam të konvertojmë. Në rastin ton duam të konvertojmë datën që vjen nga kolona created. Pra në qoftë se bëjmë një select, do të shikoni që vlerat ndryshojnë. Si ndryshojnë? Për shembull, po ta shikoni vlerat në kolonën e parë janë të ndryshme nga vlerat në kolonën e fundit, edhe pse vijnë nga i njëjti burim. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse funksioni time zone merr vlerat nga kolona created dhe i konverton ato sipas zonës kohore America/Chicago. Pra gjithmonë kur dëshironi që një datë ta konvertoni në një zonë kohore të caktuar, mjafton të përdorni këtë funksion, të kaloni si parametër zonën kohore përkatëse dhe kjo është e gjitha. Edhe njëherë, si rregull parsor, gjithmonë të dhënat kohore ruani në UTC, sepse ky është formati standard që përdoret nga të gjithë. Të dhënat kohore ne mund t'i përdorim edhe për ndërtimin e filtrave. Çfarë duhet të them me këtë? Për shembull, ne mund të dëshirojmë që të selektojmë të gjitha të dhënat të cilat janë krijuar pas një date të caktuar. Le të themi që duam të bëjmë një select nga tabela tickets where të pik travel date është më e madhe se sa dhe vendosim datën që duam të krahasojmë, themi 2022 03 10. Në qoftë se ekzekutojmë këtë skript, do shikoni që vetëm një rekord kthehet. Pra, siç mund ta vereni,
Ne mund të përdorim të dhënat kohore për ndërtimin e filtrave siç kemi bërë me të dhënat e tjera të tipit integer e tjerë. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial, bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.